Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, sonte në Repolitix do të flasim për dy tema shumë të rëndësishme, reforma në sistemin e drejtësisë, ashtu dhe reforma zgjedhore. Në fakt, do të zhvillojmë një bisedë me një mik që vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, i njohës mjaft i mirë i këtyre dy reformave, është Zef Brozi, ish kryetari i gjykatës së kasacionit, për vitesh jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ndërsa ka ardhur për një vizitë shkurtër në Shqipëri. Do të përfitojmë edhe nga përvoja e tij për të kuptuar se si mund të jenë këto dy reforma në vendin tonë dhe për të bërë dhe një krahasim çfarë është gjykata e kasacionit dikur, gjykata e kasacionit sot është gjykata e lartë. Pra ish kryetari i gjykatës së lartë Zef Brozi është në studion time. Mirëmbrëma zoti Brozi, mirë se erdhe, është kënaqësi që ju kam në studio. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Do doja ta nisja bisedën me reformën drejtësi, besoj është një reformë e cila ka shumë pritshmëri, paktën tek publiku. Ka nisur zbatimi i ligjit vettingut, ende nuk kemi parë rezultatet e para, po ju si e shikoni gjithë këtë rrugë nga votimi i 21-22 korrikut, se edhe për datën ne kemi është bërë si data e çlirimit dhe kjo është 21-22 korrik reforma, votimi në parlament, ndërkohë që kanë kaluar gati një vit e gjysmë dhe ende nuk kemi një prokuror a gjyqtar të penalizuar nga kjo reformë. Si e shikoni këtë reformë? Tani, gjë pozitive është që legjislacioni është miratuar dhe reforma ka filluar zbatimin paktën formal të saj. Ana jo këndshme është vonesat e tejskajshme, do të thoja, unë në zbatimin e reformës, të cilat kanë dhe arsyet e tyre. Së pari ishte bojkoti që ju bën organeve që do krijonin organet e reja të drejtësisë, si rrjedhoje bojkotit të opozitës. Në këtë aspekt do dëshiroja që kur bën ligjet të mos lejnë hapësira për bllokim të zbatimit ligjit. Dhe ky ishte mbase defekti i serioz i legjislacionit për reformën që solli ose dha mundësira atyre që donin të pengonin zbatimin e reformës. Mendoj që reforma do të eci në zbatim këtë muaj, duhet përshpejtuar të fitohet koha e humbur. Është në interesin e gjithë shqiptarëve që pozitë dhe opozitë të bashkëpunojnë, që reforma të realizojë qëllimet për cilat u krijua ose u ndërmora ajo. Në këtë aspekt vlerësoj shumë rolin e qeverisë amerikane dhe Bashkimit Evropian, të cilat po ndihmojnë me të gjitha mënyrat që reforma të mos pengohet. Dhe besoj që askush do të mund të pengojë reformën në drejtësi për sa kohë qeveria amerikane dhe Bashkimi Evropian nuk do të lëkunden nga qëndrimi i tyre. Ju thatë ligji ose ligjvënësit lanë ato bështëllëgje në mënyrë që të përfitonin. Ku i keni parë më konkretisht? Çfarë bështëllëgje ishin ato? Ishte bështëllëku që pozita dhe opozita kishin vendet barabarta në krijimin e institucioneve. Kur opozita nuk paraqiti kandidaturat, filloi bllokimi për disa muaj. Në fakt, në demokraci nuk është të thënë që patjetër të ketë konsensus. Demokracia është që shumica qeverisë, shumica mban përgjegjësi, pakica bashkëpunon për të mirën e Shqipërisë dhe të vendit të tyre. Pra, ajo që bllokimi i parë i reformës, tani besoj është të kaluar opozita dhe mazhoranca bajnë përgjegjësi të barabartë, mendoj unë, që reforma të ecë me hapat sa më të shpejta. Megjithatë, profesor Brozi, ju e shikoni përgjegjësi të madhe të mazhorancës që i la këtë kartë shumë të fortë opozitës në këtë rast, duke i lënë 50-50 komisionet? Mendoj këtë besoj ishte një zgjidhje politike. Dhe ajo është të kaluar tani, është diçka, prandaj
mendoj që të mos ndalemi. Mos ndalemi, është vërtet, është një periudhë gjatë që humbëm kohë, por besoj tashmë, siç ju thatë, është e kaluar. Vim tek momenti aktual, për të vënë në dyshim integritetin dhe profesionalitetin apo dhe pasurinë, pastërtinë e një gjyqtari, duhet kohë apo jo? Është një proces delikat. Ka zëra që komisionet e vetikut nuk janë në lartësinë e duhur. Ju, profesor, si e shikoni këtë proces? Do të arri të pastroj të mirin nga të keqin, apo aty do të kemi sërish tolerime? Dhe qëllimi i reformës, një ndër qëllimet kjo është që të bëjmë diferencimin midis gjyqtarëve dhe prokurorëve të ndershëm dhe atyre të korruptuar. Dhe mendoj që në Shqipëri, një vend kaq i vogël, është e lehtë edhe të merret vesh, të kuptohet kush është i korruptuar. Po marr në base të sjell rastin tim, unë isha për 2 vite kryetari i gjykatës kasacionit, kisha një rrogë, por nëse në ato 2 vite, në 2 vite, unë do kisha bërë një vilë, apo të kisha bërë edhe prona të tjera, nuk kishe nevojë, domethënë që të bëshin hetimet më tejshme, sepse ajo pare, kuptohet, do ishte jo me rrogën time të ndershme. Dhe pra, gjurmo pronat, gjurmo paran, dhe aty do dali pasaj edhe kush është i ndershëm dhe kush i korruptuar. A kërkon kohë, kjo varet sa shpejt do dhe sa të impenjuar do jenë të gjithë institucionet shqiptare për të mbledhur dhe paraqitur provat, informacionin e nevojshëm për të dhënë mundësi organeve të posaçme të vetingut për të bërë vlerësimet për secilin gjyqtar e prokuror. Pra po thoni, nëse ka vullnet, është shumë kollaj të identifikosh një gjyqtar të korruptuar nga një jo të korruptuar. Po t'jetë vullneti dhe besoj që hapat kanë filluar të ndërmerren dhe unë shpresoj që kjo të bëhet. Base nuk do ketë mrekullira, por diçka do të arrihet dhe shpresojmë për këtë. Profesor, duhet t'ju pyes pak, meqense përmendet përvojën tuaj personale. Ka një perceptim në Shqipëri që gjyqtari dhe prokurori është pothuajse, pavarësisht fjalëve që themi jo ka të ndershëm, ka dhe punëtor, por pothuajse perceptimi i qytetarëve është se të gjithë janë të korruptuar. Dua t'ju pyes, a keni patur ndonjëherë në gjatë periudhës suaj si gjyqtar në Shqipëri, le të themi afera të kësaj natyre ku kanë tentuar t'ju korruptojnë dhe si e keni ruajtur integritetin tuaj profesional? Të jesh gjyqtare, prokuror, se pagat kanë qenë të ulta dhe në kohën tuaj, besoj. Kërkohen, mendoj unë, 3 cilësi. Së pari të jesh i ndershëm, së dyti i guximshëm, kurajoz, në zbatim të ligjit, të mos ndikohesh nga pikpamje, përkatësi, bindje politike, sociale e tjerë, dhe profesionalizmi. Unë mendoj se gjyqtarët në Shqipëri dhe prokurorët e kanë përgatitjen profesionale për të hetuar krimin, për të ndëshkuar krimin, korrupsionin. Dhe cilësia më kryesore është ndershmëria. Në dhënien e drejtësisë, në ndëshkimin e korrupsionit, ndershmëria prokurorit dhe gjyqtarit. Një gjyqtar i korruptuar, një prokuror i korruptuar, as ka kurajën, as mbas as dëshirën që ta ndëshkoj korrupsionin, sepse ka frikën e vetë. Dhe në këtë aspekt, edhe organet e vetingut, pra duhet të nisen fort nga cilësia parë, ose 2 cilësit e parë, pra ndershmëria dhe kurajo. Le të shpresojmë që në organet e reja të drejtësisë, në gjykatë, edhe njerëz të guximshëm, kurajoz, do të marrin përsipër edhe në gjyqësor, në prokurori. Ju e njihni mirë tashmë edhe sistemin amerikan. Gjyqtarët tanë apo njerëzit e drejtësisë kanë një argument ku kapen, le të themi. Ata
sepse të ardhurët e tyre janë pak a shumë mes $700 e $900 për ta bërë bisedën sa më të kuptueshme. Dhe thonë kjo është një ardhur shumë e vogël në mënyrë që drejtësia të jetë më e garantuar. Është një argument ky zoti Brozi? Paga e ulët? Së pari, pra, a e bën paga një gjyqtar apo jo? Kushdo që pranon një post publik, nuk e pranon atë post, flasë në përgjithësi, që të bëhet i pasur. Me rogë shteti askush nuk bëhet i pasur. As presidenti Amerikës, as unë si në punë si qeverisë amerikane. Thjesht do bësh një jetesë normale, do të thoja, por jo i pasur, edhe këtu në Shqipëri, me rogën me rogë, askush nuk mund bëhet i pasur, as presidenti, as kryeministri, as ministrat, as gjyqtarët dhe prokurorët. Pra, ata që duan të bëhen të pasur, le të fillojnë biznes, le të ushtrojnë profesionin e tyre si avokat, edhe profesionet tjera. Shërbimin në këto poste është, si thuash, një privilegj që i bëhet personi që të kontribojë për shoqërinë, për Shqipërinë në ato detyrat caktuara. Për fat të keq realiteti shqiptar këtu tregon se disa politikanë i hynë politikës për të bërë të pasur, disa i hynë pushtetit për të bërë të pasur, disa duan të jenë gjyqtar apo prokuror për të bërë të pasur. Kjo përvojë duhet të marrë fund. Dhe kur merr fund, kur të kenë frikë, kur zyrtari i çdo rangu qoftë, për shiktu dhe gjyqtar, prokuror, kryeministër, president, ministra, deputet e tjerë, të kenë frikë ligjin, sepse ajo që më shqetëson këtu në ngajtë Sasho, që pushtetarët se kanë frikë ligjin. Unë kam frikë ligjin dhe policin, e kam pasë gjithmonë pse se tregoj respekt ndaj shtetit, tregoj respekt ndaj edhe polici që përfaqëson shtetin atje në rrugë. Dhe kur kjo të arrihet, pra qytetarë pushtetarë të respektojnë shtetin dhe ligjin, atëherë Shqipëria edhe në luftën ndaj korrupsionit do të bëjë një hap shumë të madh përpara. Nga procesi vettingu çfarë prisni, profesor Brozi? Prisni le themi një ndërhyrje radikale, se ka një perceptim në publik që të paktën gjysma e prokurorëve dhe gjyqtarëve duhet të lënë detyrën. E prisni këtë lloj ndërhyrje kaq radikale apo do të jetë diçka më kozmetike, le të themi, më? Ajo që pres është që kushdo që është i korruptuar të largohet nga gjyqësorja, prokuroria. Por unë nuk e di, nuk mund të. Unë uroj që gjithë gjyqtarët prokurorit të ishin të ndershëm. Siç uroj që të gjithë ministrat, kryeministrat e ish-kryeministrat e deputetët të ishin apo të jenë të ndershëm. Pra, le t'ja lejmë organeve të vettingut aq sa do munden të veçojnë të ndershmin nga të pandershmi. Fakti që antarët e Komisionit Vettingut në të dy komisionet, këta antarë janë zgjedhur nga të dyja palët, pra nga mazhoranca dhe opozita, e paragjykon pak procesin? Ajo që më shqetëson mbase është që të gjitha partitë në këto 27 vite kanë tentuar, mbase tentojnë që vërtet mos e kenë realisht të pavarur gjyqësorin e prokurorin. Në qoftë se kjo mentalitet e praktik vazhdon, atëherë edhe reforma në drejtësi nuk do jap rezultatet e pritura. Pra, ajo që presim nga reforma në drejtësi si rezultat do ishte që në gjyqësorin prokurori të ketë gjyqtare prokuror, që të kenë kurajon, të vënë para ligjit këdo qoftë zyrtar për korrupsion, qoftë ky kryeministër, ish-kryeministër, president, ish-president, kryetar gjykate të larta apo ish-kryetar gjykatës së larta të kasacionit, gjyqtar apo ish-gjyqtar, këdo që ka vënë pasuri përmes korrupsionit. Unë pres institucionet shtetërore të gjithë këtë pasuri të vënë me korrupsion ta konfiskojnë, t'ja kalojnë shtetit. Pra, sepse është një praktikë, si është e mundur, që në Shqipëri, një zyrtar i lartë, një ish-kryeministër,
që mund të ketë vend pasuri me korrupsion, jeton për mrekulli jashtë shtetit pa punuar. Si është e mundur që një ministër, a ish ministër, fjala vjen, edhe kur le detyrën jeton i qetë me atë pasuri galopante, do të thoja, që ka vënë me korrupsion. Askush se trazon. Do të marrë fund kjo që vidh sa duash, edhe kur e le postin, jeto i qetë ku të duash në përballë. Jo, korrupsioni do të ndiqet kudo që është. Kudo që i korrupturi ka dërguar asetet, apo jeton në Amerikë, në Austri, në Evropa, në çdo vend. Pra, do të arrim atë që kur do të ketë frikë nga ndëshkimi, nëse ai korruptohet dhe s'ka rëndësi nëse është apo s'është në pushtet, prokuroria dhe gjykata në bashkëpunim dhe me institucionet ndërkombëtare do ta ndëshkojnë korrupsionin kudo që ai të tentoj të fshihet. Në fakt, kjo që ju thatë, profesor, ka një bazë. Në vendin tonë ne shohim deklaratat e pasurive që vetë politikanët deklarojnë, gjyqtarët, prokurorët, janë deklarata maramëndse me të ardhurat që ne dimë se sa ta marrin, askush nuk trazohet nga këto deklarata. Si është e mundur? Janë institucione që ata veti kanë ngritur për të mos i ngacmuar? Ndëshkimin e thash që këtu është kriju një klimë shumë favorizuese për korrupsion, një mentalitet që pase konsiderohesh jo i zoti nëse ke një detyrë publike. Ka qenë në kohën tuaj kjo klimë? Apo tani është bërë diçka më... Unë mendoj që në këto vite, pra në këto 27 vite, mentaliteti gjithnjë ka duke ushqyer gjithnjë më shumë. Por edhe shoqëria shqiptare do të zgjohet. Edhe politika shqiptare do të ndryshojë. Unë dëgjoj në parlament që bëjnë akuza në parlament për korrupsion, për krime ndaj njëri tjetrit, ndiqni procedurën ligjore. Opozita nëse ka prova për korrupsion të pushtetarëve të sotëm, dërgoja me njëherë prokurorisë, sepse po ashtu edhe opozita, nëse ka prova për krimin e kaluar apo tashëm të opozitës. Por ajo që duhet të theksoj, korrupsionin nuk ka ngjyra politike, ka një ngjyrë. Biles të korruptuarit, pavarësisht nga përkatësitë partijake, merren vesh mrekullisht me njëri tjetrin, edhe kur zihen parlament. Ato e mbrojnë njëri tjetrin. Dhe mbrojtja që i bëhet korrupsionit sot nuk është thjesht mangësi e punës gjyqësore dhe prokurorisë. Është mangësi e gjithë sistemit shqiptar. Së pari fillon nga politika, fillon nga parlamenti, nga qeverisja. Në fakt, se më kujtuat këtë votë për bashkët, nga ka bërë shumë përshtypje në atë kohë, fakti që sepse reforma në drejtësinë presupozon përfundoj pikërisht tek politikani. Pas vetimit tek gjyqësori dhe tek prokuror, duhet të shkojë tek politikani. Dhe 140 politikanë tanë, profesor Brozit, votuan pro kësaj reforme. Çfarë ishte kjo votë sipas jush? Ishte një surprizë për mua, sepse dihej që ndër ata 140 shumë ishin shprehur kundër reformës. Kuptohet që ka qenë një dorë e fuqishme, base duke shpalosur disa fakte për shumë prej atyre që kundërshtonin, që pra frika i bëri që të votojnë. Megjithatë u votu dhe rezultatit paktan që pozitiv që reforma teci, ndërsa motivet besoj dhe gjithë shqiptarët i din, motivet e vërteta. Ka prapë sot qytetarë që mendojnë sërish këta politikanët e mëdhenj do ta gjejnë gjuhën në mënyrë që reforma të mos shkojë aty ku duhet. Ndërkohë, një garanci e madhe të paktën ne si qytetarë e kemi nga faktori ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian. Mendoni që ata do të shkojnë deri në fund kësaj reforme pavarësisht betejës ashpër të politikës shqiptare për ta frenuar? Besoj që po. Dhe si, se problemi është çdo gjë, çdo hap do të ndërmerret nga institucionet tona. Besoj ata nuk kanë aq tagër që të ndërmarrin vetë veprimet procedurale. Si bëhet kjo?
shumë mirë që ma bëhet këtë pyetje që të sqaroj dhe diçka. Institucionet ndërkombëtare nuk është se do kanë kompetenca të hetuesit, prokurorit, gjyqtarit të institucioneve shqiptare. Sepse kam gjuar dhe në opinion që përse fjala vjen në Amerikë apo Evropa nuk dënojnë X-in apo tjetrin, nuk marrin përgjegjësi penale disa të bandave të kriminale. Institucionet ndërkombëtare ndihmojnë institucionet shqiptare që kanë fuqi dhe kompetenca vendimmarrëse, por ligji shqiptar nuk ka dhënë ato kompetencat. Në qoftë dhe do ishte shumë mirë, fjala vjen që do ishte pozitive nëse ta zëm të jepeshin disa kompetenca hetimi FBI-t. Fjala vjen që të merrte nën përgjegjësi penale ato si thosh zyrtare të lartë të korruptuar apo zyrtare të lartë korruptuar apo dhe kriminalë të rrezikshëm. Aktualisht ne kemi të paktën kështu na ka bërë të ditur qeveria që është prezenca e FBI-s, po në çfarë niveli është kjo prezencë? Tani unë nuk jam shumë informuar në detajet realisht çfarë ndihme po jep FBI, Dati apo Bashkimi Evropian në këto institucionet përkatëse. Por në përgjithësi ka një rol këshillimor, trajnues dhe mund t'i ndihmojnë edhe me fakte, me prova që mund t'i marrin në rrugë të ndryshme. Dhe ne shqiptar do të jemi shumë mirënjohës të qeverisë amerikane, institucioneve amerikane edhe evropiane për çdo ndihmë që ato u japin institucioneve të Shqipërisë. Pra, do jenë institucionet shqiptare nëse do kenë vullnetin të ndëshkojnë krimin dhe korrupsionin. Mos e prisni që të huaj të vinë të ulen në tavolinën në sallën e gjyqit, aty në karrikën e gjyqtarit shqiptar, sepse nuk u lejon ligji shqiptar. Kur ligji shqiptar u jap të kompetenca, edhe kjo mund bëhet, siç ishte për Euleksin në Kosovë e tjerë. Në qartë, pra, ju do kishte dashur, profesor Brozit, një rol më ekzekutiv të FBI-s? Do ishte shumë mirë. Pra, një rol edhe me kompetenca më të mëdha edhe vendimmarrëse në procesin e hetimit dhe të prokurisë në Shqipëri, do ishte në të mirën e Shqipërisë. Por kjo është zgjidhje politike, ligjore, dhe varet nga marrëveshjet e dy qeverive. Shqipëria aktualisht, siç e keni dëgjuar nga media edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka një problem me drogën, me kanabizimin e vendit. Është një problem që sipas jush e kërcënon të ardhmen e Shqipërisë? Tani, lufta ndaj drogës, për fat të keq në Shqipëri droga mori përhapje jo vetëm të vitet e fundit. Dihet që një ish kryeministër dhe deputet sot e pohojnë në parlament se e kish lejuar mbjelljen e drogës në disa zona të Shqipërisë dhe nuk ndërhyri për arsye politike. Kjo ishte një deklarat që në çdo shtet të botës ai mund të merrej në një shtet ku funksionon drejtësia, mund të merrej edhe në përgjegjësi penale se del si bashkëpunëtor. Pra, droga në Shqipëri në mënyrë kaq masive, mendoj unë, nuk mund të mbillet, të korret pa patur lidhje, bashkëpunim me disa institucionet të shtetit. Shqipëria është e vogël, shumë e vogël, merret vesh gjithçka. Pra edhe shteti i ka të gjitha mundësitë të di ku po mbillet. I ka pasur gjithmonë, jo vetëm sot. Tani duhet vlerësojmë ato hapa që janë marrë për të luftuar
drogën, shoqët, qeveria, vazhdon të marrë hapa për ta luftuar këtë fenomen, por fenomeni i drogës nuk është vetëm çështje ligjore. Duhet e gjithë shoqëria, duke filluar që nga prindrit, nga familja, nga shoqëria, nga shkolla, të bëjë një punë për të si thua parandaluar këtë përhapjen e drogës tek fëmijët e tyre, tek rinia, tek secili, edhe këtu mbase edhe mjekët duhet të angazhohen më shumë për të prezantuar rreziqe të mëdha shëndetësore që paqet. Pra po thoni është edhe një fenomen shoqëror, s'është një fenomen kriminal. Dhe përhapja e drogës është problem i madh edhe në Amerikë, edhe në shtetet më të zhvilluara. Kjo nuk justifikon mbjelljen e hashashit në gjithë zonat e Shqipërisë, por duhet theksoj se do jetë një luftë e gjatë, një luftë jo vetëm për t'i futur në burg ata që përdorin drogë, që mbjellin, si thonë, kanabis, tjerë, por të arrijmë atë që t'i shpëtojmë njerëzit nga kjo rrugë që fundin nuk e ka të mirë, domethënë. Unë gjej vërtet, ndjej dhimbje kur gjej që fëmijë, rini në Shqipëri gjithnjë më shumë për marrin drogë. Është e dhimbshme. E keni ndjekur besoj debatin politik për këtë çështje. Këtu ka dy komonet, së pari është një ish-ministër i qeverisë Rama, a ka kostot për të mbajtur kjo çështje, dhe e dyta, siç ju thatë ish-kryeministri Berisha i cili ka folur për Lazaratin, a ka kredon morale kjo opozitë të flasi për drogën? Tani fakti a ka drejt opozita të flasë. Të drejtën për të kritikuar një fenomen negativ du të kenë të gjithë. Por sa credo, sa besim në sinceritetin e kësaj kritike, atëherë shohim çfarë bën opozita kur ishte në pushtet për të ndaluar drogën. Në qoftë se nuk bën gjë, në qoftë se e mbështeti, e lejoj, ajo nuk ka një credo morale, do të thoja, që të kritikoj. Por në aspektin e përgjithshëm, kritikat ndihmojnë. Opozita ka atë rolin që do të jetë oponente vazhdueshme, konstruktive qeverisë. Dhe një opozitë konstruktive e bën qeverisjen më të mirë, se ruan dhe nga gabimet, ose ndihmon prokurorin që të ndërshkojë krimet e korrupsionit e qeverisjes. Por rastin e shumicës, ish-ministri a përbën një problem për të, apo ju shikoni që është distancuar kjo shumicë? Do të roja që faktet të tregojnë që ish-ministri a kush do qoftë, një zyrtar i lartë mos jetë implikuar në tregtinë e drogës. Vërtet do të roja, por nëse faktet flasin ndryshe, do të jetë një goditje e rëndë për qeverisjen e sotme. Dua t'i kthehem pak deklaratave të ambasadorit Lu. Besoj i keni ndjekur dhe ju me shumë kërshëri faktet ose deklaratet të forta për familje mafioze, për atë çfarë do të ndodhë në janar, goditjen e peshqive të mëdhenj. Ju si përktheni këto deklarata? Kanë kaq shumë informacion miq tanë amerikanë që mund gozhdojnë këta peshq të mëdhenj, apo është një lloj inkurajimi që i bëhet institucioneve tona të drejtësisë? Së pari është një fakt që në Shqipëri është një ambasador që e do kaq shumë Shqipërinë, që i don shqiptarët. Unë e kam njohur ambasadorin Lu që para se të vinte këtu, kam simpati, respekt veçantë për të, dhe unë dhe gjithë në shqiptarë duhet të jemi mirënjohës për atë kontribut të madh që ka dhënë në këto vite në Shqipëri. Dhe pa ambasadorin Lu, besoj as reformën e drejtësisë do kishte kaluar. Fakti që edhe ka folur troç, ka folur edhe në gjuhën e bukur shqipe, është një avantazh për një ambasador. Dhe në çdo deklaratë që bën ai niset nga e mira e Shqipërisë.
Kam dëgjuar se jo ambasadori Lu ose ambasadori BE-s po na çnojnë sovranitetin, po na ndërhyjnë punet e brendshme. Lerini këto ju politikën e Shqipërisë. Mos na nxirrni të tilla argumente boshit, po falenderojni, nëse jeni të ndershëm falenderojni ambasadorin Lu edhe gjithë ato ndërkombëtarë që po bëjnë presion që të luftohet korrupsioni, të luftohet krimi. U jeni mirënjohës të paktën. Nëse ju jeni korruptuar atëherë patjetër ju do keni frikë të gjithë ata që kërkojnë ndërshkrimin e korrupsionit. Zoti Brozi, ju flas ata politikanë pushtetarë. Se jemi paktën. Ne nuk kemi paktën, s'kemi që ndonjëherë pushtet, po. Doja t'ju pyesja nga informacionet që keni, si është aktualisht vëmendja apo sa vëmendje ka administrata amerikane për Shqipërinë? Me gjithë to sfida që ka bota. Kësaj pyetje i përgjigjet shumë mirë ambasadori Lu. Ai është përfaqësuesi i presidentit tonë të nderuar, ka presidentit Donald Trump, dhe ai përcjell politikën e qeverisë amerikane. Ka patur shumë spekulime se ndryshimi i administratës në Washington do të dyshonte dhe vëmendje ndaj Tiranës. Si përgjigjeni këtyre spekulimeve? Apo mbetet thashë theme balkanike? Përkundër, qeveria amerikane po e shton atë, si thuash, edhe kujdesin edhe mbështetjen edhe vëmendjen ndaj Ballkanit dhe Shqipërisë. Në fakt, ata kanë një shqetësim edhe kanë shprehur hapur, lidhet me rrezikun rus. Gjykonin që klasa jonë politike nuk është kaq e vëmendshme ndaj këtij rreziku, ose ky rrezik mund të penetrojnë në klasën tonë politike? Penetrimi i rrezikut rus, rrezikut terrorizmit ekziston në shumë vende, po edhe në Shqipëri. Mënyrat bën shumë trafinuar. Dhe këtu qeverisja do të tregoj shumë kujdes. Mund të jetë edhe, si thush, tendenca për të pushtuar ekonominë e Shqipërisë. Në këtë aspekt unë do sugjeroja, do ishte mirë që qeveria, parlamenti të ishin shumë të kujdesshëm në dhënien e koncesioneve. Mendoj se koncesionet e dhëna nga qeveritë e Shqipërisë në këto 27 vite kanë qenë kundër interesave të Shqipërisë. Dhe kundër interesave të Shqipërisë, a të kuptohet që kanë ndikuar korruptimi apo edhe për efektet huaja, interesave të huaja? Së bashku, korruptim, mbas edhe interesa tjera, po unë nuk e di, nuk jam. Por që të japësh koncesione kundër interesave të qytetarëve të hu, korrupsioni është brenda. S'ka motiv tjetër. Dhe të japësh koncesione strategjike vetëm një vendi që ne synojmë të shkojmë në Evropë, po ja japim Shqipëri një vendi jo evropian. Ky është rrezik. Dhe ky është rrezik që korrupsioni pushtetarëve në Shqipëri këto 27 vite e ka neglizhuar dhe po i bën një dëm jashtëzakonisht të madh Shqipërisë. Mendoni që kjo është arsyeja që e kanë bërë më të vëmendshme administratën e Washingtonit? Mund të jenë shumë arsye. Në optikën tuaj, Shqipëria mbetet një vend më tepër pro aleatëve perëndimor apo ka nuanca për të shkarë edhe drejt lindjes për shembull, apo edhe drejt vendeve influencës për shembull si Turqia apo Rusia? Tendenca ka pasur për ta deviju rrugën evropiane të Shqipërisë. Ka pasur që në 92-shin dhe mund vazhdojnë edhe sot, nga individ caktuar në politikën pushtet. Por ajo që unë jam e sigurt... Mund përmendim ndonjë individ apo nuk dëshironi që të... I dini shumë mirë të gjithë, i di media, i di shqiptarët... Cila ka qenë kjo tendencë, ku doni ta çonin Shqipërinë? Kuptohet, devijimi nga rruga evropiane, devijimi nga ëndra e lëvizjes studentore që duam Shqipërinë si gjithë Evropën. Ajo që unë besoj
çdo tendencë për ta larguar Shqipërinë nga rruga natyrshme, nga qëndësia natyrshme, do të dështoj. Shqipëria nuk ka kthim prapa në rrugën drejt Evropës. Dhe reforma në drejtësi do të ndikoj pozitivisht edhe në këtë drejtim. Dhe unë shpresoj edhe urej që edhe Bashkimi Evropian t'i përshpejtoj ato procedurat që kërkojnë që të fillojnë bisedime për pranimin e Shqipërisë. Për të mbyllur këtë pjesë të parë, për të kaluar pas tek reforma në drejtësi, si e shikoni këtë betejë politike, profesor Brozi, me akuza, kundër akuza, më tepër zhurmë, dhe për të dhënë një shembull dhe nga Kongresi apo Senati Amerikan, dëgjohen gjëra të kësaj natyre andej, apo kjo është vetëm një shpikje shqiptare? Për fat të keq, edhe unë e ndjek aq sa mundem. Fal internetit, fal medias sociale dhe në pjesës të seancave parlamentare, fjalori që përdor në Parlamentin e Shqipërisë, akuzat dhe kundër akuzat që janë bërë, si thosh, të përhershme, të zakonshme në politikën shqiptare, është e turpshme, është çedukuese, është jo eficiente, nuk sjell ndonjë produkt pozitiv. Dhe me sa duket politikanët e Shqipërisë po harrojnë pse janë zgjedhur në parlament. Dhe më shumë duket sikur bëjnë lojra politike, që në fakt ato për gjëra tjera mund të merren vesh shumë mirë pas perdeve ose pas dyrëve të mbyllura. Faleminderit për këtë pjesë të parë, ndërkohë shkojmë në publicitet dhe më pas rikthehemi me pjesën e dytë me profesor Brozin, ish kryetarin e gjykatës kasacioni. Pas pak.